Përshëndetje të dashur miq, atëherë le të nisim me këtë me këtë një vlog, me këtë video të re. Atëherë vazhdojmë me lojën e kemi lënë tek pistë e kam lënë te pista e që me 4 stinat. Atje kam bërë rekordin deri në nivel 7 ose 17, nuk e di me siguri. Ti ku aty ke 17, qatë, pëse di, 7, ndo këtë e nivel 7, po e di me siguri se janë 4800 milje për me bo me makinë. Për sot në sfond do kemi muzikën e një ndër këngëtarëve të mi më të pëlqyem. Shpresoj që të bëjmë qef në këtë video. Vazhdojmë lojën. Po na lë muzikën se kuptova se për çfarë u vrava çfarës. Nuk e kuptova se ishte gjithçka në rregull. E thjesht una loja u ripërsërita diçka e tillë. Nuk e kuptova pse më na lë loja. Vazhdo me lojën. I'm a fucker in a handstand, she a fat man. Need the drugs, I'm the Sandman. I'm the Sandman. I roll up, I go be
Syva rekordin atëre, djema atëre që shivni jem në fjallë aty thot viti shtina e tret. Në fjallë i kom kalu 3 herë shtinët për rreth e për qartë. Kom kalu 3 herë resht pa unan. Në fjallë pa e përsërita, vedhe një herë e përsëritën pas e hoqi vetë programi lojës nuk e di qa pati. Po ama 3 herë resht pa ndalu e kena fitu. E kalova, thash se s'do e kalosha do të këtë rekord që vuna vet. Atëherë do vazhdojmë me lojën. Çojmë deri ku shkojmë. Qatërësi... Bo... Në regull... Shifëm në një video tjetër atyre djema...
një përshëndetje të madhe keni për me për t'ju kërku më shumë, si i thonë, më shumë faktën që kojë ndenë 200 shikimi si fillim. Ti moj 200 shikimi, pasi nuk jam shumë i vjetër këtu në këtë kanal, edhe nuk jam, si me thonë, shumë i ndjekëm. Po, në që se e kam ndoj ndjekës, do të kërkosha shumë, pak më shumë views, pak më shumë vëmendje. Nese, të shifëm një video në tjetër. Mirë pafshim dhe...